Ti mendon se ke godit, o Gerti, ti dhe ke Kristi mendoni se keni godit, po s'keni godit kërku, Ka godit, ka godit, Xhaxhi Gerti po një. Kurgja. Po, dhe ajo mund të jetë. Bomba, a po, atë nuk e di. Zjarr shpërthyes. Po pse mbi vlerëson o tani, pse mbi vlerëson? Zjarr që shpërthen. Pse është ma mirë gjithmonë njerëzit t'i nënvlerësosh se sa t'i. Jo, më tha Zari ky tamam e. Zari Kristit. Bravo. Po. Se mund ta mund ta ndryshoj me emër. Jeta kështu është, po jo, edhe kështu dhe ashtu. Me ça e gatujte? Ça sa Ça ke fut aty mrena? Stelina do na bash makaronat o Stelin. Djathë verdh? Djathë picave, ka Jam të sharru me hangër o Stelin. Po s'di me ba, me s'di me ba me hangër. Po jo, du të... Du të A e kupto ça thot, 30 vjet në perendim, thot s'di me, s'di me gatu. Po jo me mund të ha patatina gjana, keq. A e kupto ça thot, s'di, thot me bo një, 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 një S'di me ba i vezë, jo. Një tost, e do, do presun men nga ti? S'di me po ba një tost. Byrek, s'ka gjasë, nuk vlen vllai madh. Puthi vllai madh shumë. Ja ça imazhi jep, a turp sipas teje një burrë me u çu me ba një tost e me e përgatit po një tharë gojës vet me hangër. Nga gocat me na lënë me hangër, ju s'doni ti më ke thënë ashtu. Stelina po, me mu, jo, jo, me mu më ke vetëm për po, men, mu s'më ke për, po, për këto. E di si të gatu, Jona. Unë un di me gatu shumë mirë, po s'kam marrë me të tregu ty sa shumë mirë di me gatu unë.